FB TV, paraqet horoskopin ditor. Doshe. Ditë shumë e papërqendruar kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të kërkoni të provoni përvoja të reja, por kur partnerit ju bëj disa propozime, do të refuzoni në momentin e fundit. Veçorët nuk mund të qëndrojnë dot indiferent ndaj ftesave që do t'ju bëhen. Në planin financiar do t'jeni shumë e fat dhe gjendja do të vi duke u përmirësuar. Demi. Të dashuruarit nuk do t'jeni në humor të mirë dhe ka rrezik të debatojnë keq me personat që kanë në krah. Beqarët nuk duhet të nisen nga pamja jashtme e disa personave për të filluar një lidhje sepse ka rrezik të zhgënjehen. Financat do të dobësohen së tepërmi për shkak të shpenzimeve të pamenduara që do të kryeni. Do të përballni me vështirësi të mëdha më pas. Binjakët. Ditë pozitive kjo sot mja për ata që janë në një lidhje. Do ndjeni mirë pranë partnerit dhe do dashuroheni në mënyrë pasionante. Beqarët do të jenë të papërqendruar dhe nuk do të arrijnë dot të krijojnë një lidhje pavarësisht mundësive që nuk do t'ju mungojnë. Financat do të mvorën tërësisht nga mënyra se si do t'ju menaxhoni dhe sa do të shpenzani. Gaforja. Dëgjojeni zemrën tuaj gjatë kësaj dite nëse doni të ndjeni më mirë. Partneri do t'ju qëndroj pranë dhe do të mundohet ju bëjtë lumtur me çdo lloj mënyre. Beqarët do të vazhdojnë të mbetën vetëm sepse mundësit nuk do t'jenë ashtë të mira. Financat nuk do t'jenë ashtë të mira sa për të kryer investimet të pafund. Këtë regohëni shumë të matur. Luani. Sot duhet t'i kushtoni vëmendje edhe disa detajeve të vogla në jetën tuaj, në qeft që gjërat të ecin sa më mirë. Beqarët do të fillojnë aventurat e shmendura dhe mjaft emocionuese. Shumë gjërat do të ndryshojnë në jetën e tyre sentimentale. Financat do të rritën në mënyrë të menjëhershme, papritur e pakuptuar. Përfitoni për të hequr disa para me një anë. Virgjëresha. Të dashuruarat nuk do të keni një ditë shumë të zakonshme dhe aspak delikate. Do merrni vesh për çdo gjë që do të merrni edhe disa vendime. Beqarët do të fillojnë një histori dashurie serioze me një person të cilin ka kohë që e pëlqejnë. Uroni do t'ju nxit të shpenzoni pafund dhe situata financiare do të bëhet më delikate. Kështu që kujdes. Peshorja. Do përjetoni plot çaste të lumtura sot, juve që jeni në një lidhje dhe çdo gjë do të shkojë për mrekulli. Shfrytëzojeni çdo sekond. Beqarët nuk duhet të rrezikojnë shumë, vetëm për të bërë për vete personin që ka në krah dhe që ta pëlqejnë. Në planin financiar, fati do të jetë në anën tuaj. Do i zgjidhni një nga një të gjitha problemet pa arritur që ato të japin pasoja të rënda. Akrepi. Të dashuruari do të kenë një ditë të zakonshme dhe të papritur. Merreni gjërat si t'ju vinë pa kërkuar asgjë me ngulm. Beqarët do të kenë vetëm mundësitë dhe aventura kalimtare, asgjë më tepër se sa aq. Do t'ju duhen ende të presin edhe pak kohë për të filluar lidhje serioze. Në planin financiar do t'jeni të pavedeshëm për gabimet që do bëni, atëherë do të mbeteni pa para. Shigjetari. Ditë e zjarrt kjo sot mja për ata që janë në një lidhje. Pra në partneri do të përjetoni ndjetësi të mëdha të cila do a ndryshojnë për gjithmonë të ardhmen. Beqarët do të realizojnë takime të rëndësishme, mirë po ata nuk do të kenë guzim të qojnë më tej gjërat. Në planin financiar duhet i dëgjoni edhe këshillat e meqve sepse do të jenë shumë të vlefshme. Britsjapi. Do keni shumë mos marrveshje dhe bakënaqësi sot në jetën tuaj sentimentale. Shpesh herë do të ndjeni mjaft keq dhe të zhgënjur. Beqarët do të realizojnë takime mbretëreshë të cilat do ndryshojnë jetën një herë e mirë. Përfitoni sa të mundeni nga ftesat që do t'ju bëhen. Për financat do të përkujdesni më shumë se kur dhe gjendja do të fillojë të përmirësohet. Ujore.
Nëse të regoheni me realjes në jetën tuaj sentimentale, sigurisht që gjërat do t'ju ecin më mirë. Mos kërkoni gjërat të pamundura sepse ka rrezik të gënjeheni tej mase. Beqarët do t'jenë të gatshëm të bëjnë edhe sakrifica vetëm për ta bërë për vete dikë. Gjendja financave do t'jetë më e mirë se dje dhe do të kryeni ndonjë shpenzim më tepër. Peshqit. Mos luani me ndjenjat e partnerit tuaj gjatë kësaj dite, sepse nesër do të vuheni edhe ju njësoj sjaj. Mund t'ju ndodhin ndryshime të mëdha, të cilat nuk do t'ju pëlqejnë as pak. Beqaret do e kenë dorë veten të ardhmen dhe të ardhmen sentimentale. Gjendja e financave do të vi duke u përmirësuar dal nga dal. Nuk do të ketë nevoja të merrni para hua për t'ja dalë në banë. Faleminderit që ndoqët horoskopin tonë.